Zgjedhja e presidentit të ri, ngjela nxjerr prapaskenat dhe paralajmëron tërmet në politikën shqiptare. Avokati Spartak Ngjela ka folur lidhur me zgjedhjen e presidentit, proces për të cilin tha se është shkatëruar nga ndryshimet kushtetuese të vitit 2008. Ngjela tha se ndryshimet që miratuan në sajt të një marrëveshje Rama Berisha kanë tradhtuar interesat e Shqipërisë, duke trajtuar postin e presidentit si një person të thjeshtë. Referuar deklaratave të socialistëve se presidenti i ardhshëm do të jetë mbi palët, Ngjela tha se kjo për momentin mbetet në fazën e retorikës. Duhet të jemi të qartë se lufta antikorrupsion në Shqipëri nuk do të ndalojë, këtë duhet ta dinë të gjithë korruptuarit. Në funksion të kësaj kemi dhe rastin e zgjedhjes së presidentit, ku palët duhet të kuptojnë se zgjedhja duhet të mendohet për Shqipërinë dhe jo për veten. Votat i ka sepse kanë tradhtuar interesin e Shqipërisë të dy palët në 2008, duke lënë presidentin të zgjidhet sikur është një njeri i zakonshëm. Ka katër kriza në shoqërinë shqiptare, kriza në treg, kriza në institucione, që janë të paformuara në kuptimin juridik. Imagjino, ende nuk kemi një ligj për presidentin. Kjo është një tmerr. Prandaj u ka dalë një president si ky që flet si ëma e zeqës në majtë thanës. Pra kemi dhe një krizë morale dhe në drejtësi, por kemi dhe një krizë tjetër që është kriza sociale. Kur të dalin kandidatët do të kuptojmë, të na thonë emrat. Çfarë kërkohet? Kërkohet të vi Haxhilleshi prap? Palët këtë thanë, gjithmonë mbi palët dhe kur vendosën metën. Unë kam qenë i pari që kam kërkuar që presidenti të zgjidhet me 2/3. U shpreh Ngjela.